Flasim për shëndetin mendor, të ndalemi tek betejë e përhershme me ankthin dhe ajo që është konsideruar nga psikologët si Summer Blues, ditët blu në ver me neuropsikiatren Denisa Hoxha, e cila na përshëndet nga Skype. Mirëmëngjes e dashur. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Tani, Denisa, të parlejmëroj që do jetë një bisedë shumë interesante sot, sepse në studio është dhe kolegu im Joy, i cili nuk është fort besues, mund të themi, përse i përket ankthit, mendojnë që është një sëmundje shëndetit mendor luksi e qua në këtë periudhë, po unë besoj që ti do t'i vërtetosh të kundërtën. Përse vera bëhet e rrezikshme për shëndetin mendor? E nisim nga këtu. Atëherë ju përshëndes të dyve, ndodh faktikisht nga shumë prej nesh vera konceptohet si ajo periudha e pushimeve, periudha e alegrisë, ajo periudha e festave, por jo nga të gjithë përjetohet në këtë mënyrë. Dhe natyrisht ka një sqarim, ditët e gjata me diell ndikojnë drejt për drejt tek neurotransmetitorët e trurit, duke filluar këtu që nga melatonina, e cila është përgjegjëse për ritmin gjumë-zgjim, ulet në nivel dhe rritet serotonina, e cila të krijon një lloj shqetësimi interior në momentin që është në nivel të lartë prezent në tru. Që kështu ka një ndryshim faktikisht në nivel cerebral, tek disa persona, jo tek të gjithë, po flasim. Është më vështirë për ata që në këtë stin janë në punë, kanë një orar të ngjeshur, një orar intensiv dhe nuk janë ndoshta duke shijuar ditët e verës? Faktikisht nuk ka të bëj me punën, janë të prekur më tepër personat që në bazë kanë një çrregullim psikiatrik. Nuk quhen sëmundje, por quhen çrregullime. E qartë. Ka dhe persona të cilët preken ekskluzivisht vetëm në periudhën e verës, dhe kjo quhet summer blues, siç e the ti. Ky definicion i drejtohet më tepër depresionit, por këtu kemi dhe ankthin, i cili përkeqësohet tek personat që kanë nga një çrregullim ankthi. Ndikon përdorimi rrjeteve sociale, për shembull, dikush që është në punë, sheh dikë që është në plazh, sheh shumë njerëz që nuk po punojnë, ndikon negativisht kjo? Atëherë, të falenderoj për këtë pyetje, sepse është shumë interesante, ndikon shumë. Pse? Sepse qenia njerëzore ka një tendencë të krahasoj veten me të tjerët. Dhe personat mundohen në rrjetet sociale të shfaqin atë pjesën më të mirë të jetës së tyre. Faktikisht realiteti nuk është as Instagrami, as Facebooku, as TikToku, as gjë nga këto. Janë thjesht momente të shkëputura nga jeta dhe ne mundohemi faqim më të mirën tonë. Dhe çfarë ndodh? Këta persona kanë një tendencë të krahasohen dhe pyesin veten pse unë nuk jam kështu, pse unë nuk jam i lumtur si ai që ka postuar këtë foto. Dhe në vend që të kenë këtë lloj tendence të bëjnë një jetë të bukur, çfarë ndodh? Ndodhet kundërta, që të rrihiqen në jetën e tyre dhe nuk kryejnë më një jetë sociale si të gjithë të tjerët. Ka një feedback negativ tek ta persona. Po çfarë mund të bëjnë? Sepse shumë ekspertë shëndetit mendor e konsiderojnë edhe jo të shëndetshme që të heqësh dorë për një herë nga këto rrjete sociale, sidomos nëse ke këtë tendencë krahasimi. Çfarë mund të bëjnë? Detox nga rrjetet sociale, një kohë e limituar, punë me veten? Natyrisht ka sens që të bëjnë më tepër një punë me veten e tyre, pasi ne nuk mund të ndikojmë tek të tjerët. Të tjerët kanë të drejtë dhe lirinë që të postojnë çfarë duan. Jemi ne që duhet të bindemi që jeta reale nuk është ajo. Ajo është një reklamim, është pjesa më e bukur që ne tentojmë të shfaqim në rrjetet sociale, por jeta reale nuk është ajo, dihet. Dhe teksa flasim për këto ditë vere dhe për shëndetin mendor dhe flasim për Summer Blues, nuk diskutojmë as pak për fëmijët. Janë njëjtë të prekur nga këto ditë blu? Pa tjetër që po, pa tjetër që po, sepse ndryshon totalisht rutina e tyre. Dhe vetë fakti që kjo rutinë ndryshon dhe
shpesher prindrit lëvizin, fëmijët vuajnë edhe shumë lëvizje, në, që prindrit tentojnë të shkojnë në pushime sa ande i këtej, fëmijët e vuajnë më shumë se adultët, se të rriturit, që kështu pa tjetër që po. A duhet do shta që bisedat financiare që bëhen shpesh në këtë periudhë, duhet a themi, midis familjes, prindërve dhe fëmijëve, duhet i shmangin pikërisht për të favorizuar në këtë rast shëndetin mendor të fëmijëve? Është edhe vërtet që pritshmëritë e fëmijëve janë të larta dhe të gjithmonë prindrit kanë mundësi t'ja plotësojnë, sepse edhe fëmijët kanë këtë tendencën e krahasimit. Duhet jemi me fëmijët tanë të sinqert, të hapur, një komunikim i hapur dhe mbi çështjet financiare familjare është gjithmonë pozitive dhe duhet jemi thjesht të sinqert. Që dhe ata të kuptojnë dhe të realizojnë realitetin e tyre se ku qëndrojnë. Tani të kalim pak të pjesa skeptike që përmendi Alma, jam pak edhe sëmundje luksi në thonjza çrregullimet e shëndetit mendor, sepse ka gjithnjë më shumë fjalime motivuese në rrjetet sociale, por dhe të dhëna statistikore që tregojnë se në fakt po themi për shembull, një person që është i zënë, i angazhuar me punë, nuk ka kohë të jetë në ankth ose në depresion. Dhe këtu Denisa presi t'i japësh një përgjigje të mirë, Gjojt. E ki total gabim dhe pikërisht ky është ai paragjykimi që lëndon këta persona që vuajnë. Atëherë, në rastin e personave që vuajnë me depresion dhe ankth, kemi të bëjmë me një çrregullim biologjik dhe nuk është luks. Çrregullimet psikiatrike janë si çdo patologji tjetër, ka diçka ndryshe në trurin e këtyre personave. Okej? Okay? Dhe këtu po të bëj një shembull konkret. Një person që vuan me ankth, për shembull, është shumë i lidhur me ambientin e tij, me shtëpinë e tij. Pse? Sepse ambienti dhe shtëpia, zona ku jeton, është ajo më e sigurta. Dhe këta persona në periudhën e verës, kur i duhet që të lëvizin dhe të shkojnë në pushime diku tjetër, ndjen të pasigur. Dhe çfarë ndodh? Ndodh që kjo gjendje anksioze rritet, bëhet prezente. Këtu hyn shpesh te konfliktet familjare, sepse këta persona nuk janë të kuptuar nga familjarë. Po ç'kjo, do shkosh në pushime, ndihesh i pasigur, mos shko vëllai. Patjetër, po sepse pritshmëria e familjarëve është ajo që për shkak të sidomos shqiptarët që jetojnë jashtë shtetit, ta siguroj që në momentin që i duhet të shkojnë në Shqipëri ose në Kosovë, e përjetojnë me një ankth të tmerrshëm. Dhe të them diçka, një person që vuan me ankth. Çka ke frikë nëse do të marrin për ushtar atje, ç? Po ja, frika është kjo, sepse ti ke frikë se mos të kap një atak paniku në avion, mos të kap një atak paniku për para familjarëve të cilët nuk do të kuptojnë. Dhe ti ke turp, ke sikletë, pse sepse paragjykohesh nga persona si puna juaj, për shembull, të cilët nuk kuptojnë këtë gjendje shpirtërore. E them në fund Denisa. Patjetër që do të paragjykoj. Dhe e dyta, statistikisht është e vërtetë që është rritur me disa dhjetra kanë mbështypjen 60 lloj sëmundjeve patologjike të shëndetit mendor në 10 vitet e fundit? Po kjo ka qenë diçka e paralajmëruar para 10 vitesh. Po si në 10 vjet zbuloi njerëzimi që ka 60 sëmundje të tjera në 10 vitet e fundit, e kuptoj? Dhe me këtë e mbylla pjesën skeptike. Jo, faktikisht nuk e di për çfarë ke fjalën për 60 sëmundje, thjesht është shtuar numri personave që vuajnë nga ankthi, nga depresioni dhe këtu ka ndikuar patjetër periudha Covidit. Pritshmëritë e jetës dhe është e çuditshme që brezat e rinj dhe pse jetojnë në një epokë më favorizuese, mundësitë janë më të mëdha, vuajnë më tepër se brezat e dikurshme nga këto lloj çrregullimesh. Denisa, duhet ta themi që personat skeptik, sidomos nëse kanë në rrethin e tyre familjar dikoj që vuan nga çrregullimet shëndetit mendor dhe kanë këtë mundësi, po marrim rastin e Joy duke qenë se është mbetet skeptik në këtë drejtim, e bëjnë më të vështirë që këta individ të marrin drejtimin e duhur? Po, dhe ndoshta të dalin hapur që po vuajnë nga një çrregullim.
Pa tjetër që po dhe kjo është lufta që unë po bëj. Njerëz, ekziston depresioni që patologi, si çdo patologi tjetër. Ekziston një ndryshim biologjik në nivel cerebral. Është e kotë që ne i paraqyjmë këta persona. Çfarë bëjmë? Bëjmë një dëm indirekt dhe këta persona kanë turp, dikin të mjekë. Psikiatrës sepse parashikojnë veten e tyre në radhë të parë dhe shikojnë veten e tyre me syrin e tjetrit që tjetri do i parashikojë dhe nuk drejtohen tek specialisti, vetëm nga ky siklet, nga ky turp, nga ky parashikim. Denisa, ti ke një platformë online që shpeshherë bësh konsulente dhe ndihmon të gjithë ata individë të cilët kanë nevojë përse i përket sulmeve të atakut panikut, ankthit dhe depresionit. Ke raste konkrete nga Shqipëria që për shkak të mentalitetit, mendësisë, mendimeve të caktuara, kanë frikë apo kanë turp të dalin të pranojnë problemin që kanë me shëndetin mendor? Shiko, do të të rëgoj diçka interesante. Shumica e personave që kontaktoj unë për gjatë bisedës, flasin nga makina. Nuk kanë zgjidhje që të kryejnë bisedën e tyre në shtëpi sepse mund të jenë familjarët dhe mund të marrin vesh që po flas me një mjekë psikiatre. E kupton shumica, po them 80% e personave, vetëm nga ky turp, nga ky siklet. Sepse nuk janë të kuptuar, janë të paralizuar. Dhe kjo është një plagë realisht e shoqërisë, sepse këto janë patologji invalidante. Këta persona nuk mund të kenë një jetë normale dhe ne në vend që t'i ndihmojmë, i paragjykojmë, i limitojmë dhe ndihmojmë përkeqësimin e shqetësimit të tyre. E kupton? Dashur pa dashur në një mënyrë indirekte. Pa tjetër, është të mërshme, do më thënë, po të mërshme në kjerisht. Dhe qëfar ke patur një ras specifik që përket këti sezoni, pa dashur të përmëndim emra për të ruajtur etikën profesionale, që ka patur një sulm, paniku, ka patur një periudhë të vështirë, vetëm sepse jemi pikërisht në këtë sezon? Pa tjetër që po, kam patur më tepër se një paciente, të cilat vuaj nga ankthi dhe vetëm fakti që i duhet të shkojnë me pushime në Shqipëri i ka ataku panikut dhe këtë gjë nuk mund të bisedojnë me partnerin sepse nuk i kupton. Detyrohen që shkojnë me pushime dhe çfarë ndodh nuk marrin as ilaçe sepse i vjen turp që ndoshta një familjar mund të shikojë që ajo merr një ilaç psikotik ose tani çfarë ndodh? Përse të vish të pushosh në Shqipëri? Po mirë, është gjithmonë rutinë që në verë kushdo që jeton një shtetit. Jo, përse është problematikë për të, nëse mund të themi? Është problematike sepse e mbajnë të fshehur këtë shqetësim. Dhe nuk e flasin hapur, pse, sepse konsiderohen të çmendur, konsiderohen si persona që nga hiqi nuk kanë ndonjë problem të madh, atëherë ke thjesht ti në mendjen tënde dhe nuk ndihen të kuptuar, të mirë kuptuar për shqetësimin e tyre që është një shqetësim real. Dhe zgjedhin sërish të pushojnë në Shqipëri, të rrethohen nga familjarët e tyre. Dhe, po pa tjetër që shqetësohet. Po, pa tjetër që i gjenë, pse, sepse gjendja anksioze, depresive, dhe duke qënë se sforcojnë veten e tyre për ta fshehur këtë pjesë, ndikon jashtë masë keqë. Ka një regres në punën që është bërë deri më tani me atë individ në momentin që zgjedh të dalë jashtë zonës komfortit? Pa tjetër që po, dhe fakti që nuk marrin ilaçe për gjatë kësaj periudhe, përkeqëson gjendjen e tyre. Shikon, do më thënë ku ka arrit njerëzimi dalja nga gjendja e komfortit është shkosh me pushime në Shqipëri. Po në paleolit që dilje me gjujtë mamutin që të ushqeshe, do më thënë, ajo është dalje nga komfortit. Tani ky është të mendim shumë i cekët, sepse ne nuk mund të paragjykojmë njerëzit thjesht nga epoka që jetojnë. Dhe atër i bje, jo, nuk duhet të absolutisht të bëjmë të krahasimi, ja? Është të krahasim të tek. Atër s'kishe kohë të bje në depresion, se të kapi mamusit. Gjoj, gjithesi, Denisa, një këshill nga në jote për të mbyllur këtë bised. Qëfar mund të bëjmë për të patur një shëndet me ndorë më të mirë, për gjitha ta që ti e the, ata që janë më të prekur, janë ata që në bazë ka një shregullim? Kam disa këshilla, një pini ta më shumë ujë, të jeni të hidratuar.
Dy, mos konsumoni alkohol, mos konsumoni drogra, mos konsumoni ilaçe të tepërta psikoaktive. Pse? Sepse në ver kanë tendencë të konsumojnë më tepër. Tre, personat që vuajnë me depresion dhe pavarësisht terapisë që marrin vënë re një lloj përkeqësimi, do i ka të drejtohesh tek psikiatri sepse shpeshherë është e nevojshme që doza të ulet, duke qenë se dhe dielli vepron tek niveli i serotoninës. Dhe katër, diçka ndoshta jashtë teme, kujdesuni për moshën e tretë, ndihmojini që të hidratohen mirë sepse një dizhidratim tek mosha e tretë mund të sjellë realisht çrregullime të rënda. Dhe mosha e tretë flitet shumë pak, vuan jashtë masë shumë nga depresioni dhe anksi. Sidomos në këtë periudhë ku ndoshta mund të mungojnë edhe fëmijët për vizitë, flas gjithmonë për Shqipërinë. Po, po patjetër. Mirë Denisa, unë falenderoj shumë për sportivitetin e treguar në këtë bisedë, disi jo në kushtet e normales, por jemi këtu për të pranuar dhe mendimet e kundërta. Patjetër, faleminderit. Të falenderoj dashur. Ditën mbar